процес волны. Уж я эксперт от четвертого. Місцедавшого тратеїс, вважаємо тут є п'єса на трит, місіон «Лікнічин екватор пікнія», ку пресет кам тефтувар një мусафер të moshës së re, por që ka begi një bagaj të mirë se përket karierës së ti në artet marciale. Kjo është Omar Thaçi nga Prishtina. Indiruar, përshëndetje mirë se erdhe. Përshëndetje juaj, faleminderit për pjesën. Faleminderit edhe ngona juaj që je pjesë e këtij misioni, më ka dhënë për suksesin tan. Pra, gjatë bisedës private the që je në moshë të re, por që ke pas së fundi një sukses, pra ke zonë vendin e dytë në kampionatin botëror të kickboxit në që është mbajtur në Istanbul të Turqisë. Po. Dhe aty ka marrë dukun afër 50 vende, apo? Po, dukun 55 shtete. Po, nga tërë bota dhe ti ke zonë vendin e dytë, që do më thonë është sukses i mirë kjo. Po, po. Kampionati konë botëror me Darjan. Kanë marrë pjesë, dukun 55 shtete, në gjashret, nuk e di saktë. Ka posë lloj-lloj disiplina, prej Kosovës e na kanë dikon 15 garus. 15 garus prej Kosovës. Mes 15 garusve kena morë dikon 5 medalje. 3 brënsta, 1 argent edhe 1 aurit. Ju keni shku në kuadrët të federatës, apo? Po, pra keni përfasu Kosovën. Kickboxit Kosovës, po. Dhe pra keni përfasu Kosovën atje. Po. Ka në Kosovë shumë lojtarë në këtë sport? Po, qëta shabdin të vitet e fundit ma shumë është avancu edhe në kickboxe. Federata ka ekipe në përgjitha qytetet e Kosovës? Po, si cili qytet i ka edhe në ekipe, po dhe në privat, dhe edhe në fight club edhe në kështë morin pjesën për kampionat. Prej kur ja ke nisë më morë me këtë sport? Prej moshës 14-15-qarë, 13-qarë është. Pra, dikon që 3 vjetë, po. 3 vjetë. Po. Nga dëshira, rrasisht, apo ka qenë do një referencë e dikujt? Kom pas qef edhe në qyshi vogël, po edhe në si rast që është tani më shku me provu, më kam pëlqy edhe në shumë, tani nuk im dollë prej atë ishët. Ke qenë këte vazhdimisht? Po, po, po. Edhe udhimi juaj në të shi dhe suksesit, ta është të gërësh kom një forcu ma shumë po, tash, me vazhdu këtë sport. Po, ma shumë. Besi. Po, në herat tja, ki marrë pjesë në për gara ndryshme? Po, ku marrë pjesë e njerë jashtë dhe anit, Itali. Në Itali. Po, se ka dosh foti me fitu, edhe kampionatet e Kosovës edhe në posë me që edhe në plot. A, jo, jeni në Prishtinë, dhe të të po. Ekipi i Prishtinës, apo? Imperium, po. A është sport i rëndë kickboxi? Po, kickboxi është sport i rëndë, po ndot me kategori disiplina edhe në. Për shembull disiplina low kick, kick light, edhe njën për matronë ose ma letë. Po. E cilën e bënë jo, apo gjitha apo... Zakonisht hi low kick, rem në ring, po këso herën e valumë jam hi kick light. Po më lart. Dhe kundërshtarët kryesisht kanë ikni pas, çfarë vende? Një kon ka pas plot shtete, po në kategori tem, disiplinë tem, u kon libanez, u kon ka pas turk, egjiptas. Egjiptas. Po. Sa është lehtë me hi në ring dhe me pa, për shembull, vendeve ndryshme? Po në fillim atë po kur s'ke gjithë shumë provoj, e kia të adrenalinë, stresin edhe, po me ku e bën provojnë edhe tje këtë stresi edhe në ma lëshëm. Po familja është është një rrethi, sot kam bështetë dhe sa kam besu që kime pasë që ka të shumë sukses? Po familja ka posë besim gjithë, dhe mës bobi, po më ka përkrot gjithë dhe me thonë, a momi ka posë ma problem, edhe s'ka posë qefën me vazhdu me gjithë sportisë, po tash pas suksesit ka ndryshu mendim nështë. Po, tash, po, odin, po qërë. Kemi, prapjo shumë që keni një minjoje po. Në qafë. Qarë është kja? Është medalje e argend, prej Federatës Uakos. Pa, keni marrë këtë medalje, këtë minjoje në Istanbul, ta që keni qene, po? Po, Istanbul, Turki. Ata që kanë fitu, kanë marrë minjoje. Po. Dhe më bani me shumë krenari, besoj. Po, vëtë në mërë. Ju ka kontaktuar dikush prej shtetit për këtë sukses që keni pas, apo ende jo? Jo ende, jo. Ne kemi disa foto, disa video, na i komentojnë pas ta regjia, nëse mundem i pa me rend, shkëm e foto në par, në ekran, dhe pas ta i... Tu keni qenë dhe garus që edhin, kena fitu medalje, certifikata. Pra, këto është nga gora fundit, apo? Po, para hoteli, dhe më dhe më që në hëmë. Janë gjithë Kosovar? Po, gjithë në Kosovar, kjo është
kryetori federatës Fatmir Makolli. Ky është kryetori federatës? Po. Dhe gjithë ju këtu jeni pra me minjoje? Po. Fatja është bërë në Istanbul, po në Turqi? Në Istanbul, po në Turqi. Edhe udhëtimi është bërë në kodrat e federatës? Po, krejt, në kodrat e federatës. Shpenzime që ka pasë nevojë gjitha po, krejt, këtu krejt. Me në regullë. Atë shkojmë me një fotografi tjetër apo video, se dhe kemi radhë si pasë regjës. Këtë është një video, po? Po, ju konë me qipar. Me qipar. Po. Me përsërit të regjia këtë video disë herë, nëse është e mundër. Dhe kjo është një këndi kënd kush. Këndi kush. Kjo këmë është një pjesë e videos. Një pjesë e videos. Dhe keni mbrojtëse, për shakë se është pak rrezikshëm. Po, është pak rrezikshëm. Dhe kategori, adin, është... Po, ka pasë tifoz pjesë marës aty me... Po, ka pasë mi 4.000 garuse konë gjithë botën. E në mesin e ty në jena honë edhe na Kosova, me 15 garuse kena marë pjesë. Shkoj me një pamje tjetër, apo foto tjetër? Në këtu është në Istanbul, apo? Po, tu konë ceremonia, dhe honë hymja e Kosovës e gjështë e din, me që të hymja hinë për shumë. Ka gjë një femërore, apo? Po, tu konë një gjë një femërore, do neta në gjithëm. Në kodër të ekipit, apo ka ekip dhe qanë të jo, në kodër të ekipit, klubit shumë, në bashkë. Po, bashkë. Dhe flamujt për shumë në mrapa të shteteve ndryshme të botës. Po, dikon 55 shtete. Su ju ka duk pritja, apo mikë pritja të zhve, apo organizatorëve atë? Përgjithsi ju konë shumë mirë, po pritja. Dhe ekipet të ndryshme, komunikimi me ta, me letarë të ndryshme, po mrej? Po, kena bo adin edhe provoj të rej, adin... Qa keni mësu pej se gare? Provoj ma të rej, ma, adin ma... Ma shlirë tash për hira tjera, adin ma me vullnet. Sepse, ndoshta, ka qenë pak emocionale kja, apo emocionu se kja punë e parë. Po, se konë kupe botës, po, normal. Dhe, sigurisht, nuk i gënjoft, ndoshta, shumicën e kundështarve, po, apo këni pas informacijën e prapër kështë. Po, se konë shumë a shumë se i ratia, 4.000 garus. Ju kanë lajmëru, për shumë, që keni me pas zgarë me këtë ekip, apo me këtë qytet, apo vetëm kërë keni shkua atje, ju kanë dhënë emrat, listat, apo besa, këtë dalë në ringë. Kena ditë që edhe është kampionati i Kupës Botës, po kundërshtarë që si kena ditë edhe, asë me kënë kamen arroa, se edhe. Dhe, kur e ke këptu, kur ke dalë në meqë në rengë? Po, pakora 2-3 ditë që është, e këmë këptu edhe kënë e këmë kategori, edhe që është i tjenë. A ke hujëmtu që me këshyrë kush është e përsan që më përgatit në ashtë ta më shumë? Jo, jo. Jo, se këmë. Se ke pasat problem, a? Jo. Për shumë edhe një disa foto ose video të radhës, edhe kjo është në një kënd tjetër. Fa të regojnë të kuqët brenda, meqët, menda, ambjendit? Kjo poshtë, të tami? Po. Kjo vështë regojnë si formë e ringu të shkjo vështë të tami. Dhe sa refer janë këtë, në për shumë? Në dyhën 3-4 refer është të. 3-4 refer është e... Po, që e shikun. Shkoj me tjetën të radhës regjia. Nëse kemi foton tjetër, apo vidjën e radhës, në dinim nga regu. Atje këni qenë bashkë pra me ekipën, ka qenë dukosh pe familjarëve për rejtët juaj? Jo, pe familjarëve nuk ka posë kërkësh, po i na honë vështë na federatës, na... Ekipet e Kosovës luaj me zvete? Po, kampionat Kosovës bot njëherë e 2 vjetë. Që aty dëmëhanë testohu ma din kampionatë Kosovës. Ju jeni nga lojtarët më të sukseshëm. Po, i kategorisë. I kategorisë të ndërë. Po. Më të sukseshëm në Kosovë dhe më gjera, po? Po. Dhe kje më të sukseshëm i bje që federatët i merë për asësh më shumë juve, mjë marë me vete, mjë rritë, mjë për në për kampionatët tjera. Ta shkemi të radhës ndo një kampionat që do të mbatë? Po, me 31 në qëti muajt, jem Maltëzi. Maltëzi? Po, është kampionat i Balkanik. Balkanik. Po. Pra vendet balkanike do të marrin pjesë. Po, vendet balkanike. Dhe ju do të përfaqësoni Kosovën. Kosovën, po. Jeni përgatit apo ende është herët më përgatit? Jem tu përgatit tash, edhe një javë që i kam përgatit. Në tregoni pak për, nëse më thonë, kushtime shkollën ose punën që e bani tek federata, do të më shku më paraqit çdo ditë me ekipin e juaj apo keni trajnime, keni po tash secili garus kushton 5-4 herë në javë, çdo ditë pothuajse.
E përgatitet mirë tani. Ka sa orë në ditë do të më trajnu ose më? Dikon 1 orë gjys 2. 1 orë gjys. Do të shkoj në sallë apo? Po në sallë, sallë të klubit kushtën. Bashkë me trajnerin. Po bashkë me trajnerin. Dhe duhet me bashkëtarët e juaj me improvizuar. Me bëu sparring çfarë? Dën. Pra ka rregull, duhet me paraqit çdo ditë, në vaje pe orarë të çeki, duhet me shku në paraqit aty dhe me i bë trajnimet. Po. Dhe ka shumë prisina në ekip, ka shumë djemë tri, të ka, moshë standër për flasë. Po, ka klube, ka gjatë do klube në sash, morim pjesë në për kampionat të Kosovës, që testuëm në një farë njëre testuëm, ta një kush bot kampion nëse edhin, që është e federata, e merë jashtë të kënë edhin. Jashtë dhe. Edhe ju e keni të sigurt për malëzime shkua, po? Po. Vëdëm se e keni të konfirmum, sa do të shkojnë për Kosovës, adem? Muna me konë 2-3 garus. 2-3? Po. Pra nuk është numër i vogël? Jo. Mi aftojnë 2-3 pas ka një njoje, apo edhe keni majicën dhe kjo është e federatës? Po, këtu është që uniform prej federatës Kosovës. E mbani vazhdimisht? Në për kampionate, në për si, jashtë dhenit. Si është ti është një sportist i arteve marciale, sa është preferushme për moshën tane njëkosisht, sa është me të ardhëra, me qenë se një dim që sporti që është njëfën në gjunë e popullet pra ka pare, ka të arët e mira, por këtë rrasë si fillestare, si i moshës së rejtë që i sa... Po, normal, tash është amater kjo hale, dhe më thonë, hale nuk më dojnë profesionalishtë, normal, jem një në krenorë, pra, i ka disa kategori që dush me dole në profesional, më ngritë sa më shumë, po? Po, provoj, tani më shumë dole në profesional. Dhe sa mundesh me dole të profesional? Nuk e di, në bëj meqë më shumë, bëri provoj më shumë. Sa më shumë meqë, dhe thëtë, mundesh me ngritë. Po. Dhe kjo sigurisht të taman, kjo të ndimën ty që me ofërcu. Po, dhe motiv. Shokët, rreth i shoqënia, sa kanë mirë njohje ndaj teje, sa vlerësoj që të sport? Po, më kanë suportu gjithë prej kur këmë fillu. Familja, shoqënia, krejtë. Kanë motivu, më kanë... Sepse një fjallë mirë për dikuj të afërt, për familjes apo për rrethit, sigurisht që të motivojnë më shumë. Po, normal. Me vazhdo. E përmenën ka rritë një pak, por a është i rezikë shumë kësë sport, a mund është më lëndu? Po, në vërë prej kategorisë, këto kategorit që në rengë, në pak ma të rezikëshme, edhin. Po, më përgjithësi i kena këtu mbrojësit, edhin, edhe nuk vromë është shumë. Këto kategorit që në disiplinat, tatame, janë pak ma letë. Këto ma gjosat e voglenë, ma lëndu. I lëndu në herë? Jo, kështu shumë në i lëndim të ronë veç kështu e normal, ka pak komët. Për shama në futbol, lëndimi mund më të kështu me karrierë. Oshtë të njëta gjallë në kickbox? Po, e njëta gjallë është. A të mund është më lëndu që të kështu me karrierë? Po, se tani nuk i pregatit për mesin e radhës, adin nuk mund është me i ashtë... Pa kontrolën mjekësore nuk mund është me i në përgjallë. Pra, qenë ka edhe këtu me pas një faloj kujdesi, sepse një lëndim, serios, mund të me kështu me karrierë. Pra, fatmirësisht si në rënduar dhe përshpesojmë që mësë më rëndu. Dhenit, qëfar moshe mëni me vazhdu këtë sport? Apo më varët prej... Dikon, rratë moshës 30-djetë, shtë 32. Zakonja shqomica dojnë penzen që tërë. Pra në moshën 30-32, kështë largohë nga këtë, sepse nuk i moj gatshëm, a va? Po, nuk i moj gatshëm fizikisht. Sa ma i ri, ashtë ma i mirë? Po, normal. Ka shok... Tuaj që janë të nërisum ende me përmënej për këtë sport dhe ju kontakto njëve që aja vlenë, asja vlenë më marë me këtë sport dhe që fare thani... Kom post këtë që kam provu me dinë, po dikosh ka dollë prej qefi, dikosh s'ka mujtë shkoku i shkullës në i punë, dinë, të anesë. Se sport i li pak disiplinë. Qëfa disiplinë për shambu? Disiplinë dhe të më paracit gjithë dhe ditë në salë të me ushtëru. Që i bje me mëngur në shkollë, nëse e në shkollë. Jo, se ta nëse e kima zdite, o dhe në malet. Dhe të mi kushtu rëndësi ushqimit, qa po hanë, qëtu. Pra është një shkollë në vete, në pas këtë dhe që ka hanë, që ka përni, asaj që është e orarit të
Me shku me qenë në rregull. Po. Dhe kjo punë ushimi sa po mundi me qëndru rregullave? Po çta shadën e kena më lehtë se na ka bosi si vetëm për dëshmëri. Po dhe nuk hojna bash çamos është. Pra nuk mundini me hangër bash shkojnë të tjerë. Po. Për shkak se kush e keni si rregull si kujdes po. Për trupin, për shëndetin, për gjithësi. Po. Nëse kam harru diçka me pyta dhe që është interes të audiencës, mund është me në rekujtu në si jo, ne të falenderojmë që ishte pjesë e këti emisioni. Falenderit. Të pasë parasysh që keni moshë të re dhe përshpesojmë që me që në këtë moshë ke arrit këtë sukses, atëherë përshpesojmë që me arrit endë medalja për minjojët të reja të tjera të në të armë. Falenderit e për juve, përftesim. Falenderit shumë, suksese në karrierën tuaj, të nderuar miq, dëgjues dhe shikues të RTI-s, pra ishte me ne në studio për pak minuta Omar Thaçi, i cili ka zënë vendin e dytë në kampionatin botëror kickbox që mbajt para pak kohësh në Istanbul të Turqisë, dhe është një djalë i ri, pra 16 vjeçar apo, që në këtë moshë të re sigurisht medalja apo minjoja është një sukses dhe një kusisht motivim për ta për të vazhduar tutje. Ne do të takohemi patjetër në emisione të tjera të radhës, dhe atëherë mirëmbrëmje. Thank you.